dhe situata e krimit, e emigracionit pa kontroluar, e kriminelve, pa siguria për jetën, për pronën, i kanë bërë Amerikanë që tjenë shumë pa knashur me qeverisje. Dhe sigurisht që gjuha e urrejtjes në nivellet politike ishte e papranueshme që të arri deri në atentat ndaj kandidatit për president të SBA-s. Një atentat ndaj kandidatit për president të SBA-s është kulmi i cili mund të afektoj negativisht edhe shumë shtetet tjera, sepse mos harrojmë, kemi precedentin e atentatit nga i kryeministri i Slovakisë, kemi tentativa për vrasjet nivelit lartë në Malizi, apo në shumë shtete tjera, dhe shpeshherë opinioni i nivelit lartë elitar që shprehet me shqetësim të madh për atentatin ndaj ish presidentit Trump, është sepse kjo mund të krijojë një klimë të re terrori në shumë vende të tjera. Pra, kjo mund të pasojë me një efekt zinxhir, me akte terroriste dhe vrasjesh nivelit lartë edhe në shtetet tjera. Dhe ky është shqetësimi shpeshherë që liderët politikë janë solidarizuar sot rreth ish presidentit Trump, i cili është rivali dhe kandidati për të qenë përsëri në shpinë e bardhë. Dhe sigurisht që ky atentat padyshim do ndikojë edhe në rezultatin e zgjedhjeve të cilat do të jenë pas 100 ditësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.